si funksionojnë? Në rrjetet sociale? Në rrjetet sociale, në përmjet Facebookut. Janë ata që ofrohen, vetë ofrohen për të kontribuar për rastet në ndryshme të fundjavës? Marim për shumë dhe rastin që kemi shkollën e Nes Kolliqit. Ju keni mikrofona, që të më thamë mirë. Dhe ideja është që ata në komunikuan në përmjet nëzënsve dhe në përmjet mësuses që ata morën pjesë në aktivitet. Komunikuan në përmjet Facebookut dhe në bëri përshtypje që ishin shumë të gatshëm, ishin shumë të hapur për qënë pjesë e fundjavës. Morën jo pak ushqime që themi drejtën, i kaluan dhe parashikimet tona, sepse mblodhen shumë më tepër se ne që mund të mendonim. U bën grup i madh. U bën grup i madh dhe ajo dëshira e madhe për qenë familjeve në nevojë të thënë drejtën, dhe më thënë edhe gëzimin tek neve e kaloi në shumë fish për shkak se kemi të bëjmë me rinin. Realizim duar të kive për në fiti për shkollën. Kush do flasti nga shkollën e do flasti, shtim? Kur u njohë me fundjavë ndryshe, në përmjet Facebookut, apo? Si fillim e kësha ndjekur edhe në disa emisionet e tjera, por edhe në Facebook shia gjdo javë që postoni foto dhe për rreth gjitha familjeve dhe në një farë mënyre u sensibilizova. Dhe kishim në kuadër me zyshën e qytetarisë që të organizonim diçka rreth bamirësisë, dhe sa po e diskutova me shokët dhe zyshën kontaktova direkt me fundjavën ndryshe në Facebook, të cilët ishin të gatshëm, në ndihmuan shumë dhe... Më përpara ju si shoqëri, si miq, jeni bërë bashkë për të kontribuar për një familje caktuar apo për shkollën Zbërallulli, për shtëpinë e fëmisë? Në fakt jo, sepse ne jemi viti parë në gjimnaz dhe është viti parë që jemi njohur me njëri tjetrin. Se njohur edhe me raste të caktuara për njerëzit në nevojë. Po, dhe më së pari ne donim të sensibilizonim gjithë moshatarët tonë që ta shohin realitetin ashtu siç është, që këto familje janë jetojnë në kushte të mjerueshme, nuk kanë bazat materiale për një jetesë. A e mendon në vazhdimësi që ju të vjoni edhe të kontribuoni dhe të sensibilizosh edhe shok të tjerë të cilët nuk kanë qënë pjesë e kësaj nisme, kësaj herë? Po, neve kur pyesnim më për klasës e kush donë dhe të merte pjesë, në fakt numri nuk ishte i shumët, por pasi të reguam re historinë tonë dhe panë dhe fotot që i të reguam ne, kërkojnë dhe ata të nishtë të vinë. Të vinë, pra të bëjnë pjesë. Mirë, uroj që të bëjnë sa më shumë dhe sigurisht që të kontribuoni, që duke dhe ndimën tua edhe për qunat, për fundjavë ndryshe, dhe sigurisht që ta përrap një lajmë në dhe më tutje, më gjërë. Rikthehemi në këtë pjesë të tretë e emisionit, jemi me fundjavë ndryshe, jemi me familjen Tota dhe gjithashtu me gjimnazin e Nes Kolliqi dhe në këtë moment jam me zyshën Ana Rusta, e cila përshëndetje, mirë se erdhe. Është kënaqësi që të kam ditën e sotme dhe faleminderit që edhe ti je pjesën sensibilizimit edhe për nxënësit që ke në shkollë. Unë doja të shërbente kjo jo vetëm si një mënyrë për të prezantuar dhe për të lavdruar këta nxënës, por për të sensibilizuar akoma më tej masat gjëra të të rinjve apo të gjitha tyre që kanë mundësi të ofrojnë qoftë një buzëqeshje apo diçka më tepër dhe për të bërë pjesë e nismave të tilla bamirësie. Ne në fakt në shkollën e Nes Kolliqi i kemi vënë një theks të veçantë veprimtarive të tilla në mënyrë që në këtë proces socializimi që jemi me nxënësit të mund t'i kthejmë veprimtarit apo aktivitetet të tilla në një stil jetese për ta. E vërtetë.